Gjatë vizitës së saj në Tiranë, eurodeputetja slovene Tanja Fajoni ka mëshuar fort një fakti. Shqiptarët do të lëvizin lirshëm në zonën Schengen para Krishtlindjeve. Kumbara e liberalizimit të vizave, tha se edhe pse ka ende shumë punë për të bërë, vendi ynë ka përmbushur kriteret. So that is the reason that today I'm really proud that Sot jam vërtet krenare dhe plot shpresë që do të festojmë këtë ditë historike për Shqiptarët dhe besoj se ajo do të jetë për para Krishtlindjeve. Shqiptarët do të mund të festojnë Krishtlindjet katolike jashtë shtetit këtë vit dhe ky është një lajm i shkëlqyer. Fajon deklaroi se muajt e fundit kanë qenë shumë të vështirë, mbushur plot me negociata. Sipas eurodeputetes, politikanët shqiptar duhet të bashkëpunojnë për të arritur të njëjtin objektiv, në mënyrë që të mos zhgënjejmë popullin. I can say that the last few months were very tough. Muajt e fundit kanë qenë shumë të ashpër. Ka pasur shumë ulje ngritje dhe un kam qenë e përfshirë në shumë negociata, por Shqipëria ja doli mban. I plotsoi kriteret teknike dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Edhe pse tonet optimiste të ish gazetaris kanë qenë të dukshme gjatë gjithë fjalimit të saj, Fajon nuk ka nguruar të bëjë disa sqarime, sipas saj shumë të rëndësishme për opinionin publik. Ajo tha se qytetarët duhet të jenë të ndërgjeshëm që liberalizimi i vizave ka dhe kufizime, që s'mund të përfitojt azil, s'mund të ketë viza afatgjata dhe qytetarët shqiptarë s'mund të punësohen.